Kira po rritet dhe po zhvillohet tepër shpejt. Ajo po ndryshon nga dita në ditë. Ajo është vetëm 6 muaj, por mund të ulet me ndihmë minimale. Ajo mban kokën fort dhe i pëlqen të kap këmbët. Ajo shpesh heq çorapet dhe i fut në gojë. Me sytë e gjerë, ajo vëzhgon gjithçka që ndodh rreth saj. Ajo shikon shprehjet njerëzore dhe dëgjon fjalimet me shumë interes. Duke i kapur lodrat e saj, ajo pëlqen t'i kaloj ato nga tora në dorë. Kur është në shpinë, përpiqet të kthehet në bark. Kur është në bark, ajo e mban kokën lart dhe vazhdon të vëzhgoj. Asaj i pëlqen ta mbajë në mënyra të ndryshme. Në këtë mënyrë, bota përreth saj bëhet më e qasshme. Interesi dhe gëzimi shprehen përmes lëvizjeve që angazhojnë tërë trupin e saj. Ajo shpreh fuqimisht pakënaqësinë dhe dallon njerëzit e njohur nga të huajt. Nëna e saj e kupton shumë mirë hirën dhe nuk mund të lë përshtypjen se ajo po ngutet të rritet. Kështu që në fund të një dite të mbushur me aktivitete, Kira bie lehtësisht në një gjumë të thellë.